Presidenti turk Rexhep Taip Erdoan merr goditjen e dytë nga Stambolli. Dhjetëra mijëra njerëz kanë festuar humbjen e tij, pasi ai dështoi në Zgjedhjet për kryetar të bashkisë Stambollit, edhe pse urdhëroi rivotimin në këtë qytet. Kandidati opozitës shpalli fitore në garën për kryebashkiak të Stambollit për herë të dytë, pasi kandidati mbështetur nga qeveria pranoi humbjen në Zgjedhjet e përsëritura. Biznesmeni dhe kryebashkiaku Ekrem Imamoglu, 49 vjeç, ka thënë: "Faleminderit Stamboll" në një fjalim televiziv. Ky nuk ishte një grup apo parti e vetme, por e gjithë Stambolli dhe Turqia që fituan këto zgjedhje, ka thënë ai në fjalimin e tij të fitores, ndërsa dhjetra mijëra mbështetës nisën të festonin në qytetin me 15 milion banor. Zoti President, unë jam i gatshëm të punoj në harmoni me ju. Unë përcjell këtu kërkesën time për t'u takuar me ju në një kohë sa më të shpejt, shtoi ai. Mbështetësit e tij ishin të lumtur pasi rezultatet jo zyrtare në fillim treguan se ai doli fitues dhe do të drejtojë qytetin më të madh të Evropës me një shumicë të qartë të votave. Pasi zgjedhjet u përsëritën me kërkesë të Erdoğan, kundështari i tij, ish kryeministri turk Binali Yildirim, pranoi humbjen. Rezultati do të thotë se qyteti më i madh i Turqisë nuk do të qeveriset nga partia e Erdoğanit apo paraardhësit të tij për herë të parë në 25 vjet. Mira mbështetës të opozitës shpërthyen në një fest masive, jashtë se listës së Partisë Republikane Popullore, e cila mbështeti Imamoglu. Duke kënduar, kryebashkiak përsëri, kryetari bashkisë përsëri, Imamoglu gjithashtu fitoi ngushtë në zgjedhjet që u bën më parë për kryetar të komunave më 31 mars, po Partia për Drejtësi dhe Zhvillim Erdoğan sfidoi votimin duke kërkuar që zgjedhjet të përsëriteshin, por edhe pas këtyre, sërish Erdoğan dështoi.